Një operacion i Guardia di Financia për lëshimin e diplomave universitare false nga Tirana ka dërguar pas hekurave dy shtetas italian, të cilët qëndronin në krye të skemës së mashtrimit. Çifti Savino dhe Lucia Catalano, dy administratorët e Kolegjit Universitar Wisdom në Tiranë, shkruajnë mediat italiane, kanë korruptuar zyrtar shqiptar të akreditimit të universiteteve. Sipas mediave vendase, presidenti i Këshillit të Akreditimit të Askal, Agjencia për Sigurimin e Cilësisë në Arsimin e Lartë, dyshohet se është korruptuar në këmbim të një çante Louis Vuitton me vlerë rreth 1200 euro për aktivizimin dhe përfundimin e favorshëm të procedurës së akreditimit të Wisdom University. Në skemën e mashtrimit, Guardia di Financia ka zbuluar se ishin të përfshirë edhe 30 të dyshuar, ndërsa në qeli kanë përfunduar dhe 7 bashkëpunëtorë të çiftit. Sipas mediave vendase, çifti italianëve merrnin afërsisht rreth 8000 euro për çdo diplomë apo vërtetim falsë që u jepi studentëve, duke garantuar specializime në sektor të ndryshëm, ndërsa media shkruajnë se në raste të tjera janë dhënë edhe shuma më të mëdha. Çifti u martuan në qershor të këtij viti me një dasmë luksoze, ndërsa në rrjetet sociale ndanin foto nga udhëtime të ndryshme, takime të rëndësishme me profesor, zyrtar dhe projekte universitare. Në Shqipëri përveç Universitetit Wisdom, çifti italianëve kanë edhe biznese të tjera, ndërsa në Itali janë aksioner dhe drejtues të Consult Group me Selina Foggia.